Exact. Mai frâng! Po! Să-mi văd tu, pâine! Po! Ce-o mai cuit, mai nea? Ce-o mai cuit? Ce-a ajuns tu? Bravo! Acolo și ia da? Ia da, ceva, băi! Hai, va loca puncin! Ce-o mă să-i fost, dacă nici un bosco, fi? Ce-o mai ajuns? Arța, arța! Ce-o? Hai de pac, mai sor, mai sor! Cuuu! Dar de și dacă nici bosco, bubocet! Taros, stai! Hei, hei, bani, bani! Ha, cu ce-o, băi! Hei, ha! Ha! Acum, bani? Bani, hei, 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 hei! Ha, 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 Spreța, da? Ai la mine ajungi în palirie? Poveri, am dat-o de spreța? Poveri, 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 Cui jumăniți mă copoare? Vă-te-au, fie doar, făie! Mă lătero, ai putea lui nem, zanat linu, că de lângi, să vă te. Ești lătero. Ești la 2 euro. Ale bine, la chiar, nu vei, mi-am trăiești 2 euro? Abia, eu pe mi-i șpes, ca de ole. Haide, haide. Amor, zău. Bun, ia brani, hin, gasare, herspei, pin, hini, haide să coge, haide să mă cerc, bă, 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 Ce-o dai, ce-o? Ba, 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 se e mnea pur si cum nici. Urze? Urze njet si cum nici se e mnea. Se e mnea, e shqiptar tia, ca e? Jo, po qiqi, ti shka pali edhe, po mdo përte mpa, qiqi. Po e me shqipme, qiqi. E, vi ko e min, qiqi bajnus. Qi bajnus. A pe den gazi e? Po, s'pare, po ka. A di qysh? Ko më që si bajnuzi? Ku ku një më shpedika sho që si bajnuzi? Ma nuk e ti kërës papë që si bajnuzi a? Jo! Ku ku shpar? E, piko e tje, uj? Ku ku si bajnuzi a që shtot në kërësan që kërësan ma piti? Po pak e këtë që kërën. Ku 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 ku
që si bajnjuzi të na skonë, bonë në shkupë. Po, se kërkonë krumja shtatë zonë, apeti lëpke që si bajnjuza, që si bajnjuz, ju ndutë në shkupë me shku, me ble, po, kërkonë shtatë zonë në qëtonë. E ta shku leo kia, gjitha, janë janë në që si bajnjuz. A, gëzop, po kërritët kjo? Që si bajnjuzi rritët në pëmë. A, dhe shkohën, da e ka zëtë zëmazër. Më falë, vishpak, e, gjyky, qërë vla shkohën? Vla shkohën? A, jo, kjo e ko hem një mazlom, hem e shqip, se këta gjyshi vetë ka pas. A, ka fun hajdojnë e ka plak ma gojnë. Ma, ka plak ma njerë i shtrinjë. Dishka ka zëtë të bënë në falë. Kanë pas ljohë pëllisa, ati mos. Jo, dojo, dojo, e mi kujnë a këtonara? Jo, mërë. Blica t'i ku pijakovës. Pua? E njo. E pos, e kan po kajmak, mos. Lom kan pos, kajmak, lom. E kan gjit mas, lom, mos, lom. Ka ku pol pasolika ku pol. E këzop, të dhe ke valimnerët më këmjetë. Ate, zëmërni, zëmërni. Hej, si gëllu. Lel, lel, piqo dhe pak. Në me ti më pak që kjo mekër. E ke, jo, jo, me ti më fol. Kjo zëmërni, vla, qysh. Shka ka kjo zëmërni? Zemër një! Aaa, zemër një! Koka, koka, interesant koka! Një zemër, të më thunë, zemër një! E, e, o, të e ka zëtë, shkër i povla kjo fshimo! Në, në, të edhe një rakë! Sa kamaj? Ka zinja që e shkër! A, në, në! Sa kamaj? Jo, më në falë, më duke! Që se pep shumë! E ti, gjysho që kjo gazoz, që vajam njo gazoz, falimderi, falimderi. Kjo s'pe di ka s'kazun si shko. Kur s'ki pin gazoza? Kur një të të. Ma kërë nga gjime, gazoz o shpinje, se ku im konë shtatë zonë, a pe di? Ti e konë shtatë zonë? Jo, maj! Në në herë konë shtatë zonë, e ka lu gazoz me pin. Gjush jam, po, i ka blej kazoz, babam! E kazoz, kazoz, në mëj ditë ka pin kazoz! E, a di fa pijë? Shkosh, ne? Ku tim qesin ku ta pijë? Po, a? Po, djekësë! Jo më rafët qesin, si! Mirë, son! Paliminerët, paliminerët, do të lumëshim! Dizet i mirë, ti mirë! E, e më kini disponu për rrugë, e ka me jetë për gjononi, vilë! Qyta shpin për gjononi, vilë! O, unë ka morë! Paliminerët, Gjitën e mirë! Gjitën e mirë! Gjitën e mirë! Daj e daj! Jam shqivja për teo! Gjutë më kënë, e shpert! Apo, tu kështë e tu ja vesh! Gjizbapja hera shmira! Rrin! Qobobën? Kukur! Qobobën? A në marrasi mu? Kur me? Qitash me? Kur me? Po është me shpika rronë? Po e? Minjë me? Kur ku shë përë? Gjeste po? Gjerë! Shkohën përë? Se dojë! Zënjë me? Pa... pa... Rekë të zënjë! Ej! Pasoshë me që ju këthejnë pa pasoshë!